Ajo ka mbet në Aysen Peng që s'keni mujtë me realizu gjatë 2022-tës? Jo, dhe i thash jo. A ke posë në një plan në fillim të vitit që ke thonë du me realizu deri në fund? Po. A të regon që a ke posë plan? Po, këm posë me lëtu jashtë edhe së vali bërë. A nuk mujtë me realizu? Jo, nuk mujtë. Nuk mujtë. Po shpresojmë si kjo vit do tjetë i realizimi gjitha. Shpresojmë. Që shukon viti 2022 për ty në përgjësi? Jo i mirë. Kemi prit pak ma shumë, kemi prit pak ma shumë, po nuk u bon. Ta shpresojmë që viti 2023 ku me konë maj mirë. A i sen që ke pos plan me e bo, po që s'ke arrit me realizu? E ka kërë misi e me kërë? A, si vjetë pushime, s'ku mujtë mi bo. S'ku mujtë mi planifiku, që shdo? Shkak që ke që kjo shregullimi pe Covidit, se të shka tjetër ju. A jetën këtu? Po, në Mitrovicë jetën, pjesën një gure. Qësh po e kalen këtë ditë Mitrovicë? Shumë mirë, perfekt. Këta shka orë dhe diaspora, ka fillu një gjallë një me move. Këta jepin kuptim festave të funditit, kështu që lëmna që i kemë këta. Ja, kur gjë, krejt i këmë realizu. Krejt plonat, po thuj? Krejt plonat. A je i knaqë me këtë vetë? Dhe i dikun. Qa të ka bo me thonë dhe i dikun? Dhe i dikun se nuk kosh gjithë shka në regull. Ko, batica, zbatica. Në përgjithësi mira kesh? Dhe i dikun. Mire keq. Atë ka mbet në Aysen Peng me realizu 2022. Të nëjë plan që e ke posë, po që s'ke mujtë mi dollë në fatë? Jo, së të shka, jo. Kretë planet që e ke posë, si ke... Nuk kom posë të shka planet që me thonë, wow, po që ato që e kena planifiku, jëmë bo. Atë ka shku mirë 2022 ashtë se vetë? Po, po, përgjësi po, sa i përket aspektin personal. A ki nëjë plan, ose nëjë dëshirë që kështë dorsë me realizu? Jo po 65, edhe që në dëshirë, sorry, s'ka bu dëshirë. Po tash 65, a the? A tash ko ke bo pensioner, apo? Jo, alo. A jo, alo? Edhe so? Vitin e arsum. A vitin e arsum. A në si pensioner, a s'ko najtë shirë tresha, më më bojtë, nga i gjërësha... Kur ka kështë e pëtë vetën, qëfar dëshire ko? Po që me moshën edhe dëshira të ikena? S'ka plaku dëshira. Se po dhu? S'ka plaku dëshira. A e normal që kretë, nuk ka rejen, amo... Diçka me rëndësi jo, s'kam brejtë. Që shukon 2022 për ty si vetë? Pa mirë, ka qenë si pensionist, mirë. Keni posë në i plan gjatë viti 2022 që s'keni më rrimë e realizu? Jo, s'kom posë. Kretë planet i ke realizu? Asë kom realizu, asë kom posë. Asë ke posë planet e që përdu? Jo, e që pa planet, e më spontan, qka t'vjen? Qka t'vjen vizotit, po. Qysh u konë viti 2022 për ty në përgjësi? Mirë u konë, mirë, mërë nësishën diti. Harmonia, familje. Qka pret për 2023-tës? Pres ma mirë se 22. A posë në i plan gjatë 2022-tës që s'kem rrimë e realizu, ose që e ke realizu? Jo, unë kam dëshirë veç më rëzu kje qeveri mu hiqë krejt për këtushit. Me morë një qeveri se ko perspektiv për Kosovë. A dëshirë jote për 2023 në tash është veç më rëzu qeveri? Rëzu qeveria. Po viti i kalumë që shukon për ty në përgjësi, 2022-ta? Nuk u konë bashkë mirë. Nuk u konë. Po qeveria, përse që farë qa në boni qeveria. Hën pjesën verjore, hën jugore, të në unë të ka bo keqë. Dëshirat edhe përgjësivit të vetë, 2022-ta pas ka pos lidhje me qeveri? Po, dëshira ime flakë tërë veç më rëzu qeveria. Plona? Dhe planet të nësë realizumë në korë. Se dhu? Se jo, se s'kena plan tjetë, që e dhe planet që së realizumë. Vëdhu nuk planifikojnë a kurgja, është e lajmë jetën spontan. Qaja problemi, të nasë së planifikojnë a kurgja dhe së mundu me realizu sen. Që shukon 2022-ta se vetë për ty? Për mua? Po mirë, mirë, që që është nejtë, ne kena tjerat. A konë ma mira ma keqë se ajo që e ke prite? Po, e zdi që me tonë, vëllohi. Mirë, zdo herë do të me menu ma mirë, nështëta del mirë. Nështëta bëhet mirë dikur? Bëhet mirë dikur, me që të shprej si e të ujnë gjithë, një i strej shumë të bëhet mirë. Nëse e dijo në esë kohë, krejt që i kom realizu me sukses. Që shukon 2022-ta për ty se vetë? Mrekulli. I shola 2023-ta si 2022-ta është, edhe me e mirë. Plane ka, ka pos plane, po qëllimet i kena realizu. Po jo, a keni pos në e plan që s'keni më rrime realizu? I kena lezu krejt, ashtë bëksirën 2023-ta që është henë. Që shukon 2022-ta për juve se vetë? Plan e me sukses, që shka ka shku si pas planat,
që shë në dashtë. O vanë ma mirë, a ma keqë për asoj që keni prit? Paj, me punë e prat njëre dhe jadel, gjithë shka. Përgjësi? Përgjësi, okej. Me sinë se si jetojnë, ato është në ashta për neve të shka ma letë. A vini shpesh në Mitrovit? Ndyhen vetë. Në cilën ko është ma mirë, a ta është dimre të averet? Po i knatësia është si vejrës së dimri, do më thonë. Ma qëjtë. Ma pak njerëz. Ma pak njerëz. Knatësia është. Unë dëshiroj pushimet këndshme dhe vitën barë. Që sa kohë jeni në mërgjem? 43 vjetë. 43 vjetë? 43 vjetë. Si pas asoj që të kemë ujtë me vrejtë, apo bëhet Kosova ma mirë këtu vitë pas viti, apo po mbetë në një vend? Po që është kemi mendu na, në atë kohën për para, na kemi mendu se do të bëjmë, unë jem jetoj në Zvicër, kemi mendu që Kosovën kemi me pas Zvicërën e vogël, sikur shumica e këtu një veprimtarve të mëj luftarve që kanë qenë, që kanë shprehun, e sot në kanë lonë jo që Zvicërën e madhe, po edhe Kosovën sa e vogël edhe qaqë, edhe njëherë e ma e vogël se qaqë. A më të në këto vepra se si po punojnë, qa po bojnë. Gjënath po shkjo këtu. Do të dëshira jo të është vetë që mu përmirësu shteti i Kosovës më gjithë? Po gjithë, normali është ajo. Une tash moshën tem përshem, une kërë jem shku, nështë sigurisht jem shku, nështë një 2-3 vjetë me vjetër se ti. Në atë kohë kërë jem shku, nësot i kom 67 vjetë. E tash për kohën tem përshem, une me u këthuj për jetit, mos me mendu më shku, une mas njetër do të këthejem prapa tje. Ski kurgju, s'ka kurgju. E shola rregulluan çdo gjona, e shola jap zotit morën rinis çile diçka. Ymyd, peq janë le me çit ymyd janë të rrugë. Gjithë shola vot më. Gjithë që shola, çështë ku mnidhe babën tam ka thora me lija, edhe unë po them çështë. E shola i gjeneron ta teria. Jo pak ma mire për jetën, s'kem çka më thon kurgju. Çështë.